And now we get back to Blindy and the crew on the Morning Club on Radio Club FM 100.4. Enjoy it, people. Arti vjen fare let tek nebo, thjeshtësia, dëshira e fortë dhe shpërfaqja e qartë e sinqeritetit shpirtëror janë disa nga cilësitë parësore që ky piktor shpreh e që dukshëm krijojnë tërheqje tek vëzhguesi i punës së tij. Kjo është fjalia e parë në një prezantim të ekspozitës Explosion of Colors, siç e keni quajtur. Mirëmëngjesi Arber Kadia. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Faleminderit. Në sallën e Muzeut Historik Kombëtar miqdashur sonte në orën 18 hapet një ekspozitë, një piktori të quajtur Nebo, një piktori shqiptar që quhet Nebo, cilën Arbri e ka kuruar dhe sot vjen për si thua na njoftuar e na treguar se çka që në kjo punë që kanë ndërmarr dhe cila është rëndësia e këtij artisti, për cilin ndoshta disa prej jush unë së pari dëgjoj për herë të parë. Po, atëherë faleminderit shumë që m'a dhatë këtë hapësirë, këtë mundësi që t'i them njerëzve atë që ka ndodhur personalisht me mua, sepse si shumë njerëz të tjerë që me artin ka një lloj distance të shëndosh sepse nuk e kuptojnë i trëmb. Edhe unë pata pak me Nebon për arsye sepse nuk e njeha, ishte një artist i cili ka pasur një trajektore personale shumë interesante që ka pas bërë vetëm me veten e tij. Nebo e ka pas fokusin vetëm te vetja e tij dhe është nga gjërat më të pastra që ka çdo artist, ku artin që ai prodhon e prodhon për të kënaqur shpirtin e tij dhe kërkesën për të njohur më mirë veten, edhe shpërtimet e ndryshme dhe drithjet që ka shpirti çdo njeriu. Kështu që këtë marrëdhënie që Nebo e ka pasur me artin e tij, e ka hedhur dhe nuk ka dashur ta tregoj. Kësaj radhe ne e sjellim në mënyrë më lakuriqe të gjitha veprat që ai ka bërë në ciklin 5 vjeçar që janë të kuruara prej meja në Muzeun Historik Kombëtar, në aneksin e tij, duhet të përmendur se mund të gjejë një derë mbyllur, po është në aneksin. Në aneksin e cila do të thotë se është hyrja në katë, që është nga hotelit, nga hoteli Hotel Tirana. Shumë mirë. Po, toponimi i famshëm. Dhe marrëdhënia e Nebos me artin, dhe jo Erand Nebos njerëzit me artin, është ajo që më interesoi mua. Ti tek fjalia e parë përmend ajo atë që është kuintesenca e realisht këtij artisti, që është sinqeriteti. Ai e aplikon bojën edhe mediume të ndryshme të saj në mënyrën më sinqert. Naive do thotë një person që është kuruar edhe është mësuar me institucionalizmin e artit akademik. Jo, ai s'ka të bëj fare as me akademin, as me institucionet, ka të bëj vetëm me. Po ti thua naive në mënyrë shumë krenare dhe të çmuar në këtë rast. E them të çmuar sepse shpesh ne presim që njerëzit të mos bëjnë gabime. Ai e bën gabimin engas, e sheh, e rikthehet prapë dhe po çovësh aty ke shtresime në shtresime të ngjyrës, të cilat të tregojnë për këtë proces. Dhe procesi nuk është vetëm aty. Çfarë në fillim mua mu duken si gabime, në fakt nuk janë gabime, janë me qëllim, janë hapa që ai ka marrë me qëllim, dhe zmalti dhe boja e cila gjendet në këto kanavaca, në këto telajo, në këtë hapësirë shpirtërore le ta quajmë, janë realisht mbreslënëse. Dhe është ngadhimi i të bukurës, të estetikës së përbrëndshme të Nebos, që realisht do e bënte një çdo person që do i shkonte parti, edhe nëse nuk i pëlqen abstraktja, shprehja, arti me aksion, që kjo është veprimi realisht në një formë transi që kalon ky artist në momentin që është para kësaj të bardhe të merruse për çdo artist, është ajo që më bën mua të dua ta prezantoj te publiku, dhe pastaj për ta bërë akoma më të bukur është marrëdhënë sinestezike. Sinestezia është kur një ndjesi përftohet nëpërmjet një ndjesie tjetër. Pra ti shikon diçka dhe në fakt ndjen muzikën ose dëgjon muzikën dhe shikon ngjyra. Dhe këtë marrëdhënie ne e kemi edhe në shfaqjen tonë, ku do kemi muzikë shumë të mirë që i përshtatet gjendjeve të ndryshme emocionale që ka kaluar Nebo, dhe pasi pikë dyshimi do duhet të them që i kam hyrë dhe un pak në hak duke futur pjesën kuratoriale, sepse realisht momentin që ja kam marrë në dorë, pastaj po mundohemi të krijojmë një marrëdhënie të re. Është shumë interesante. Me të thënë drejtën, domethënë ti përballesh me këto pikturë që janë abstrakte, për ata që na ndjekin në radio që nuk i shohin, do të janë piktura abstrakte, janë ngjyra që vijnë së bashku. Un thash ajo që më duk sikur pash
fillimisht kur i shkoja edhe të vogla në kontaktin e parë që patëm bashk, përmes telefonit, më kujtonte mermerin, më kujtonte ato lojën e që natyra ka bërë në këto gurët, diçka që unë nuk di ta përcaktoj, por që siç thua, jep një ndjesi, edhe një ndjesi shumë të fortë estetike. Është një gjë që është realisht është e bukur dhe që ti do që ta shohësh. Unë nuk është se po mendoj për diçka apo po kërkoj një mister në të, atë nxjerr një kuptim, atë mendojmë të analizoj pres më dysh, ndaj më tresh, e them që kjo është për këtë për atë, po thjesht dua të rri para saj dhe ta marr brenda. Kuptimin e artë, nëse do fokusoheshim te kritikët, eseistët, mendimtarët më ndaj të shekullit kaluar, që kanë pasur thyrjen më të madhe që ka pasur arti me traditën e saj të deri atëherë më vjeçare. Ishte pikërisht kjo. Clement Greenberg, për të përmendur një, por ka dhe shumë të tjerë dhe filozofët e shekullit kaluar, e kaluan fokusimin tek njeriu, i cili ka një botë të përbrëndshme e cila vlen për tu më shpërfaqur në mënyrën e saj. Dhe çfarë na bën sens neve si puna dashurisë, shpjegoj. Nuk e shpjegoj. Do të bën ty sens dashë njeriu tjetër. Tani e bukura estetike e artit të nebos është që kjo marrëdhënie dashurie lidhet me njerëz të ndryshëm që e kanë të përbërshme me këtë lloj shqise, le të themi. Kështu që kjo është ajo që përftohet duke qenë para këtyre veprave. Dhe çai kërkojun njerëzve sot, por edhe në ditën e vim, se do ri 5 ditë hapur, Muzeu Historik Kombëtar është marrin kohën e tyre. Mundësisht ta zhveshin veten komplet nga çdo lloj paragjykimi dhe pasi ta shohin si punë, letë të pastaj të fillojnë atë marrëdhënien e tyre me punën, sepse puna është e hapur, puna nuk është më as e nebos as e imja. Ne e kemi bërë punën në momentin që kemi afishuar. Pastaj kjo marrëdhënie vazhdon me ata që duan të shpenzojnë kohë. Unë i kërkoj që të shpenzojnë kohë sepse shpesh dhe kam qenë në shumë ekspozita në Shqipëri, njerëzit vinë për të bërë qoka, nuk është për të bërë qoka. Qoka mund të ka bësh vetes. Sepse të jepet mundësia që të shohësh brenda shpirtin e një personi tjetër dhe nëpërmjet saj të krijosh një lloj disa prej punëve që un po shoh, më kujton Pollock. Po. Okej, okay, nuk ka lidhje. Është stili i ngjashëm në disa, jo në të tëra, por kjo këtu mua më rrëmbeu. Është shumë e bukur, ka një shpërthim ngjyrash të jashtëzakonshme. Ajo aty janë shumë të mira. Është fantastike. Erandi po na dëgjon, ne po na dëgjon. Edhe kjo është nga punët që në nivel kuratorial mua më ka shkaktuar shumë stres sepse është krejt e veçantë. Është e veçantë sepse nuk lidhet në formë me të tjerat. Është një shpërthim jashtëzakonshëm i të verdhës. Akoma se kam zhbriluar tamam si punë, të pëlqen, është ajo që folëm deri tani ke marrëdhënia ndësia e parë estetike. Do e gjeni në një vend, nuk po e them ku do jetë në afishim. Akoma jemi duke u lodhur për të gjetë vendin në hapësirën kuratoriale, po që cilat janë masitë e punëve. Shikoj për shkakun që nuk kanë tituj. Janë me numra, okay. Edhe kjo për t'u lënë ndoshta është kjo zgjedhje. Në versionin kuratorial të kësaj ekspozite, un kam bërë një ndarje prej 5 kolonash të zhvillimit të këtij cikli 5 vjeçar që ka kaluar Erandi, tek shpërthimi i ngjyrave, që është kolona më e madhe që mban peshën kryesore për të parë se si e navigon ai, si cilundron në këtë hapësirë, tek jeshilja, tek bluja dhe e zeza, tek grija dhe pastaj të mdhajat. Dhe këtu shohim aftësinë e sinqeritetit që ka fillimisht Erandit, kur dallon një përmirësim gradual dhe të dallueshëm të mënyrës se si e aplikon bojën, sepse dallohet që në fund fare po shohësh pikturën e 2017-s që është gjigande nëpër masa, kupton që ai ka fillon dominon edhe hapësirat e mëdha, nuk ka trëmb kanavase, mund të shkojë në çfarëdo lloj dimensioni. Ta përdori edhe në shtresim me boje shumë të mëdhaja për të kryer atë efektin estetik dhe piktura e madhe, edhe për të bërë referencën me Pollockun. Pollocku ka vuajtur në mënyrë ekstreme pasi Peggy Guggenheim e mori nën tutelën e saj me le ta quajmë monumentalen abstrakte. Monumentale abstrakte në këtë rast Erandit i vjen fare lehtë, prandaj fillova në të tillë. Kështu që ai luan nga dimensionet tradicionale që janë 60-80, kalon deri tek dimensionet 5,
3, 2, 1, do më qenë fantastike. Kalon nga bojra tradicionale. Bluja është dominante, personaj që vdes për blu është, mm-hmm. është një nga konvejorët kryesor të shpirit, dhe thoja, për edhe të mendimit. Dhe kjo dominon, kështu dominon hapsiren, dominon ngjyrën, materialin, që e cili shumë njerëzve mund të duket sikur nga që Randi nuk e ka formimin akademik, dhe kjo është një marrëdhënie tjetër që do të pyesë pak tash. Le të hym pak tek kjo pjesa narrative e kësaj historie. Mm. Sepse ti ke rënë kontakt me të sa kom parë, ishe skeptik, më the, kur morë vesh se Randi nuk ka studiuar pikturë. Po, rash do unë të gratska që bjen të tërë. Po, kjo është shumë interesante si sepse të tërë. Sepse ne të tërë, në një farë mënyrë për të bërë alokimin e çfarë është e duhura, duam të marrim një stamp aprovimin. Dhe institucionet e ofrojnë këtë shpesh, edhe ofrojnë shpejt. Diplom, po themi, po. Por, më thoni ju mua, sa nga shegulli nga artistët, mira artistët, dhjetra mira artistët që kanë dalë nga shekulli i kaluar, në mbaj mend ne që kanë pasur realisht formimin akademik. Formimi akademik është thjesht një hap në sigurisht zbulimin e dimensionit artistik. Po jo, po më intereson kjo, domethënë ja, edhe nëse shkon përmes asaj, arti është. Po, atëre, marrëdhënia e Nebos është shumë interesante. Ai është një bankier, dhe bankierët nuk kanë shpirt, mund ta themi këtë se kriza kryesore. Ashtu duket. Ka shoqëria. Bankier. Por Nebo, këtu ka këtë dualitetin. Erandi është bankieri par excellence, është shumë i mirë dhe është i respektuar në punën e vet. Dhe para 5 vjetës vendosi të marrë këtë vendim që të kaloj të aplikimin ngjyrave në mënyrë serioze, duke u bërë Nebo. Edhe Nebo realisht e njeh shumë mirë veten e vet. E bën këtë ndarje shumë bukur, e bën shumë bukur. Bravo. Derisa e kuptova këtë marrëdhënie të dy fisht, ndarjen midis Erandit dhe Nebos, të cilat ecin paralel, po të takosh Erandin zbuloj një person si sinqert, shumë i mirë, domthonë perfekt. Nga ana tjetër dallon një Nebo, një artist i cili është shpërthyes, shpërthim ngjyrash, gjen shumë gjëra aty brenda, është ja pasionuar pas metalikës, rockut fort, që e shek këtë rezonancë që zhvillohet. Kështu që super, është vërtet mirë. Po do të thosha këtë Arbër, që kam përshtypjen që njëra nga mënyrat më të mira për ta parë është kur galeria është pothuajse bosh. Edhe je vetëm, edhe mund të ulesh aty edhe të rrish. Kesh pa kohë, më ta marrësh me nge dhe ta shijosh. Pastaj se çfarë merr për saj, ajo nuk dihet. Ajo është më ideale. Është individuale. Un personalisht kur shkoj në galeri të mëdha në botë këtë kam dëshirë të bëj. Nuk e ke mundsinë në Pradot, në Tetët se jo. E kësaj bote ta bësh këtë gjë. Por që unë do e këshilloj njerëzve që përgjatë tyre 5 ditëve në hapësirën e Muzeut Historik Kombëtar tani ke mundësi edhe nëpërmjet sheshit që të shpenzosh kohë cilësore aty, ta marrin këtë kohë dhe të fokusohen pak vetes tyre. Mm-hmm. Është vetëm marrëdhënia me veten e tyre që ne kërkojmë të kërkojmë. Domethënë të vinë dhe të harrojnë gjithçka. Është e vështirë, po arrijë dhe momentin që e bëjnë këtë gjë pastaj do gjejnë një të bukur që fshihet pas çdo vepre, të cilin ata mbase nuk e kanë ditur që e kanë. Jeri e ka hapur faqen atje ku un tash pak më parë. Kjo në veçantë mua më pëlqeu shumë. Ka një, nuk e di, ka një estetik të jashtëzakonshme. Mm-hmm. Raporti ngjyrave, gria, dhe nuk e di se çfarë është, po mua ajo më kënaq tash. Unë kam kërkuar Erandit që le të them Nebo ose Nebo më mirë. Tani fillon dualizimi. Vështirë edhe për mua po. Që ti vendosi numra, ti vendosi emra kompozimeve, por thotë jo, është e pavarur, nuk ka nevojë fare. Domthonjë për ta identifikuar normalisht ka një proces dhe procesi katalogimi pastaj. Katalogimin e bëjmë, por që kjo është një vepër e cila do jetë qendrore në hapësirën kuratoriale. Është qendrore, nuk është me përmasa gigante, por të thith brenda dhe do krijojmë atë lloj tërheqje edhe magnetizmit të gjitha punëve drejt saj. Kështu që do keni mundësi ta shihni. Meqë po flisim për titujt, unë personalisht nuk më pëlqen kur shkoj në një ekspozitë dhe fokusohem tek emërtimet, sepse ti duhet marrësh atë që do. Dhe jam dakord me Nebon kur i lë pa emra pa tituj. Unë personalisht i kam rezistuar shumë të ndimit, nuk i shpëtojmë dot të bërit kuratorin në një hapësirë të tillë, do doja që thjesht i vendosin në mur dhe të largoheshim, të shihim çfarë do fitonin njerëzit, po është kohë shumë e shkurtër që njerëzit ta kuptojnë realisht qëllimin, të kuptojnë, të shpenzojnë kohë. Mundesh mua kohë për të realisht ta kuptuar ku synon Nebo. Mm-hmm. Është një marrëdhënie që vazhdon. Kjo është e bukur e artit, është i mbieton kohës
sepse ne akoma flasim për Rembrandtin, për Picasson, flasim edhe për pikturat murale në shpellat para 30.000 vjetëve. Kështu që kjo është e bukur. Kështu që njerëzit është mirë që të shohin punën. Puna është e pavarur. Puna s'ka të bëjë as me nebën, as me arbrin, as me njëri tjetër. Është çfarë ajo punë është për ty. Arbrin duhet të falenderoj për kohën sot mëngjes. Nebo quhet artisti miq dashur në aneksin e Muzeut Historik Kombëtar. Hyrja që është për nga Hotel Tirana, që andaj mund ta gjeni këtë ekspozit, duke nisur nga sonte. Falas. Shumë mirë, kështu që njerëzit mund të hyjnë. Është falas, mund të vini nga sonte në orën 18 kur bëhet edhe çelja e ekspozitës. Dhe do tjetë arbri thot për 5 ditë në vazhdim e hapur dhe e lirë hyrja për secilin prej jush. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Themi mbas pak suksese edhe Nebos edhe ty arbër si kuratori kësaj ekspozite. Bravo për punën. 8:23.